Kjo nuk është fillimi fundit të rëdi. Kjo nuk është, kjo është, si tu është, etapa e një rrugtimi bosh. Mes dy palve. Pra, pse thëmë etapa e një rrugtimi bosh, etapa e vazhdueshmërisë boshnajës. Sepse, në çdo takim që është bërë, është trumpetuar sikur do arrihet një marrëveshje, edhe tek inserti u dha që nuk u miratuan asnjë lloj marrëveshje mes të dyave, edhe për marrëveshjen e orit me ato pikat që ranë dakord, sepse kishin qëndrime kontradiktore me njëri tjetrin. Dhe nuk besoj se raportet midis dy qeverive homologe, asaj të Kosovës edhe të Serbisë, janë përmirësuar që të kemi pritshmëri për një rezultat tjetër. Dhe aq më tepër që faktori ndërkombëtar nuk është se ka bërë hapa përpara me të dyja palët. Do të thonë në rastin më të mirë faktori ndërkombëtar ka ushtruar presion ndaj Kosovës dhe një presion shumë të lehtë ndaj Serbisë. Por kjo ka ndodhur edhe në marrëveshjet e mëparshme, edhe sot e kësaj dite ne jemi duke folur vetëm a do arrihet ndonjëherë marrëveshje apo do t'i dhëmbi Kyçi apo Gishti përsëri Vučićit apo Kurtit. Po t'i futemi pak më thellë analizës për sa i përket këtij takimi. Ky është i takimi i cili ndihmon për të konsoliduar të dy homologët, si Kurtin, si Vučićin, për të konsoliduar politikën e tyre të brendshme, për të ngritur retorikën e tyre publike. Pra, antikrishti për Kurtin është Vučići dhe anasjelltës. Unë duhet të jem këtu, sepse pala tjetër është shumë e keqe, dhe nuk gjejmë dot zgjidhje. Kurti ka ngritur retorikën e luftës, ndërka që edhe Vučići ka ngritur retorikën e luftës. Edhe Vučići, po, e vërtetës. Pra, mua më duke sigurisht që lojë shumë e thellë, shumë një lloj shumë e thellë se sa dëshira për gjetur një konsensus edhe për të vazhduar para me një fqinjësi të mirë. Absolutisht nuk mund të harrohet dot historia, sepse askush nuk mund ta zhbëjë dot atë çfarë ka lënë shenjat që ka lënë shovinizmi serb. Edhe paramilicia serbe në territorin e ish Jugosllavisë, si në Srebrenicë, si në Kosovë me genocide të gjitha, por në qoftë se ne do duam që ta kthejmë edhe ti ngulmojmë urrëties, nuk është se urrëtia do të jetë zgjidhja. Po. Sepse po flasim, kur flasim për nocionin e shtetit, flasim për nocionin e ardhmërisë. Ardhmëria në shtet cili është? Ardhmëria është brezi i arshëm. Brezi i arshëm. Apo rritet ky brezi i arshëm që ta doj Kosovën apo brezi i rinisë serbe që ta duan Serbinë edhe të punojnë për vendet e tyre, që të ngrihen edhe të kenë bashkëpunime me instanca të tjera shtetërore, apo do glorifikohen përsëri tezat shkatrimtare të Çubrilovićit. Qartë.